Po, më në i fut më mranë fill, si i pame. Po shef e kanë mësu. Po janë super smart. Vit njërë janë. Prandaj po rrinin të treja këto, të bë plan. I këti e para, ta shohë. Po. Kush është? Po Indri ma gjithë dhe i. Dëm kafe. E piva një. Po jam asnjë tu. A do më ndaj tu? Jo, jo, do ta pi atje. Cigaren. Hajde. Pastaj të shohim. Hajde barin që se dal. Pimi kafe. A dëm kafe? A ke kafe? Kam. Please. Po, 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 duhet me pas... Duhet Po ti Kostana, ku je seleksionuar tani për ditën? Ça pune do bësh? A ndeke Oh, sot? Sot tha Visi do ju lë pushim, por ju mund të ndihmoni, Grosh. këtë po e them unë, jo A, me Visi, fill? Po. me çfarë doni. Unë do ndihmoj me kuzhinën. Edhe Se unë është shumë do pis. bëj Është shumë një mirë, gjë hajde aty se bëjmë. ishte shumë rrëmujë. Duhet me la, me pastru me rregullu. Rrofshe Indri. Po me gatu sot nuk ja vlen them unë se ka shumë Ka ushqim shumë nga Jo, dje. që me gatu. Nga me gatu, e, një javë s'duhet me gatu fare. Ja me javë, dhe vajde, dhe dhe Ka shumë ushqim, është gjithë ai ushqim i mirë. Po t'i fusim, po t'kena diku vend me fut. O zemra do e ham, këtu do e fusim, s'ke ku e fut tjetër Po atë. javë, Sa veta jemi gjithsej? Kena gota. Sa të dush jemi. 13. Qa është kjo rozmarinë, ë? Rozmarinë. Ah, yll. Ua. Ke marrë gota për kafe. Po kjo pastaj është tymjan kjo tjetra, a? Apo rigon? Livando. Liva, e, Lavandër. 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 Me këtë të bëjmë çaj për t'u qetësu. Se i bo efekt. Duhet lulkuqa lale me në lulkuqa me këto. Jo për zëtë dhe lavandra qetësu. Na silli cilë lul kuqe me dron, amon. I silli para dhe njërin vetë. Kjo që ka fantastike. E si fjeta aty mes grave? Unë kam fjetë shumë mirë mes burrave. Pse atje janë, pse janë ndanë burra gratë? Jo mi, po aty këtu prevalojnë I meshkujt. thash në kësaj ta them në ty, shishishin e erdhe të dy goca O, që të bëjmë një puth një muhabet të burrash. shik. Po, është e tha shumë të fort. Se na mytën. Me si na kishin prit neve me bot çik muhabet burrash. Çik muhabet o vlla normal. Kujdes licen, fusim? E di Kostana, zemra. kujdes E licen. di, e di, do të ulem atje që Jena bo si forgji, kë do fusim, kë do qisim, nga tava. E, skandal fare, ë? Ulemi. Jo, nuk kemi ku ulemi, po mund të ulemi aty Mm. ke banaku. Këto i keni të thata. Bravo, Zhaku. Ashtu dhe. Ajde i herë dalim për i kafe në mëngjes. Ajde, mo, Lokal. shyqyr. Kjo fitu ke bloki. Ajde. Ja, këtu, deri në 5 a 6 mëngjesit, nuk e di sa kemi ndejt Këtu me ndonjë Henry. Po. Filluam pim bira. Piva dy bira dje. Qa thua? S'ka bova kina herë, se unë se pi birën. Pi, na që ka lagë, kjo na që ka bo qu. Do të më Po, hapa ato është lagur rrobat që me tani. një sistemu. A shpërtoj. Se Unë jam dje e tufë fjeta me me rroba se nuk doja me zgju njerëzit. Si që isha unë? Ja, fute E, gjumin vetëm ashtu. shorabe doqa. Po këto ku i hedhim gjini kavu? Ja. Bravo. Po Po, ti si e nis lezetshëm ditën në është. përgjithësi? Se unë kështu e nis me kafe, me Kafe, cigare, po. Zgjohem në mëngjes, kafen. Po të kem diell, kam shumë nevojë të rri çik në diell. Po këtu keni më shumë diell juve apo s'ka qenë Në kohë e Shqipëri. mirë në Shqipëri? Po, ka, jo me këto ditë, po që- gjithë koha s'ka qenë kush e di se qa e mirë. Ra një kohë, një një muaj shina kalbi fare. Edhe tani, hajde. Do Shohim. kafe. A do vi? Unë e mora kafen. Faleminderit. Jo, më jo. Unë do marr një nga ato lëngjet, se një kafe. Qa lëngë do? Një çat kapi dore. Dora kap qa dush ti? Ka me banane? Banane, moll, Banane du. Dë bëft efekt. Ju bëft efekt. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ju god, si është ju ashtu. godit të, ju godit të. Ju lënë të me pasoja. O, mi mami. X. Jo, mi, unë po mu prish gjumi, me zi e marr veten të nesërmen. Unë s'kam fjetë fare, 10 minuta. Ka shumë pa gjumë gjithë natën. Sa, sa fillova unë të flej, Po si fjete filloi 10 terrori. 10 minuta. Unë s'e kam dëgju fare atë terrorin. Kur? Po terrori nuk është me dëgjim, terrori është me drita. Ai gongu është si shpirt, është. Kush e ke ishte parasysh- gongu këtu, se unë E s'e di, e kuptova. di, e ke Gongu është parasysh atë këngën, këngën të Pulp Fiction? Get down, get down, get down, dereren, Po si dereren, ishte get gongu? down. Gong, ping, shumë i Ajo, ëmbël, vetëm ajo shumë aq. sweet. Dhe pastaj filloi muzika. Jo, pas po, filloi Felicita. Po, okej. Jo. Felicita. Okej, sot do ta bëj unë dhe tualetin. Ishte plotësisht në i përshtatshëm me Okej, moodin do tim. t'i fus një. Se Albanon dhe Rominën, kur kam qenë e vogël, kam shkuar Unë te dëgjoj çdo koncerti i mëngjes, tyre. Ato Unë vdes Felicita. fare për Albanon. Por mu ishte një çik sikur isha në shtëpi. E mban mend Ajo koncertin një e atyre libertà- ti? Jo, me kam qenë e vogël. Ke qenë e vogël, Duhet unë kam më ketë qenë marrë babi me vete. Mua më ka marrë po. babi me vete, kemi qenë me babin e mbaj mend, ka qenë koncerti i parë i jetës time, Çfarë viti ishte ai 91-shin? 91-shin. E pra, do, do kem Ajo shkuar. koncerti i po. parë i jetës time ishte Parashqevia kur bëri recital te Pallati i Kongreseve. Ai i madhi. Ai që Unë se di, s'kam qenë, po e di. ai ka qenë i paparë, shumë koncert i bukur, shumë Edhe recital i pastaj bukur. ky. Edhe pastaj Albano me Rominën. Fantastike, Mm. thot babi ime e kujton akoma, se i mati dëgjon këto këngët. Po, po janë Toto shumë të Cutugno, bukura. Albano Unë edhe dhe unë Romina. vdes fare. E Edhe disa unë dëgjoj tjerë. shumë radion, e, e lë në atje në Gjermani kur jam, ka një Bayern 2. Mirëmëngjesi. Si e kemi shpirtin sot të zi apo të bardhë? Gjithmonë të bardhë. Bravo, kështu thonë gjithmonë ata që e kanë të zi. Sara të agaj. Hajde ta pren kokën, i ku koka Sara. Kështu thonë gjithmonë edhe ata që vinë për Koka te vizitë. agaj, trupi, mes nesh. Më pëlqen që je zgjuar me mendimin për të marrë me mua. Ja, më ja, Tregon- aty e ka tregon mendjen, nuk e di. Gjithkohën te ty e ka mendjen, Sara, hajde, se më ka Tregon kapur shumë për obsesioni. ty. Hajde se këtu është jeta funit, hajde mos Ameti, te jeta funit. Po, është ftohtë sot. Po, po, E, nuk, nuk ka lëviz fare. e kena klubin non stop 24 orë. 10 minuta closed. Do ligjë. Qa shpirti? Ke nevojë për një xhaket, mi t'jap unë diçka. Jo, po që ku më se më duket sikur kam rënë dashuri. Hajde. Me batutën gati. Hajde Jo, ju. jo. Ç'kemi si jeni? E njeh Kostanën ti nga më përpara? Po mi, kjo është fytyrë shumë e ëmbël. E mbaj mend tashti. Kjo është e njofta kur hoqi Hoqi me tualetin. Mirë tha Liri, Ne tu bë me kapi ma u shëmtu mi motër. Jo. tha, si tha Liri, to kur të lind bëjnë si Dante Alighieri. Ka pëlqy kjo. E kam pak gjatë këtë stolin, po. Hajde, Ja, s'ka. po e kaloj me E mati, e ma. Ç'kemi? Shko, po shko Po me si një je? qatësin e këmbës. Mirë. Mirë. Inshallah keni ardhur me na nimu, se kam përballu shumë stile, duhet përballoj dhe Shumë stile seksi këtu ka Ta qenë. marrë me ta marrë shpirtin moj. Pa se diskutoj, pa i zanati jo t'i lindu. Sa të bash u këputa, gjysha, thash, kush e fillon dhe këtë stil tash. Oh, jam e prekur se më ka marrë malli shumë për Adin. O, Adi! Ka marrë malli, ë? Ishte interesant, kalonte kështu fup, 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 lëshonte val. E pash pra që ti rep në dashuri me Adin, dashuri Shkej se më rreti, ishte më shpalli publikisht dashuria ime Moza Ahmeti aty jam grown. E pash. Nuk është për të besuar se qa thonë Lëre. burrat. Po qa- Shiko veprat, jo fjalët. Dhe u, me fjalë. Djelmoshat, djelmoshat. S'fin ke burrat ai ke U, bo, djelmoshat. burrat djelmoshat, jo se kush janë. Jo, jo, se s'janë, gjithë janë. U bë ai të thyej Gjithë- zemrën e Moza gjithë Ahmetit, burrat. o lale. Tashi për ta thy, ajo është cop cop, s'kishte se gjonë. Boni Në cila drasa e fundit fare, kështu që kishte ngel, kështu e me- që ishte katësh e bëri dhe herë. E bëri dhe herë kështu. Hajde ta ngjis unë shpirt. Me qa? Me dashuri, Me llap, me me dashuri, me dashuri tamam. Me Shumë e bukur dashuri që ka kjo. puro, safi, faleminderit. Gjitha i pas këtë kombinuar Ua, sa shumë. e bukur. Kjo është, e ka bërë shoqja ime e ngushtë, Teuta, e njeh Teutën? Jo. Se thash mos. Jo, Teuta jeton në Londër në fakt, po edhe mund ta njohësh si fytyrë se aty qenë, ke po. grupet tona qarkullon kur vjen. U martua me, domethënë, dy shokë të mi të ngushtë, kjo dhe ky Toni dhe Teuta, që unë i njoh që ka 30 vjet që i kam shok. Çifti i bukur. U martuan me njëri tjetrin dhe ajo i bëri këto Ah, këtë ke e ka bërë për dasma i ka dasmë, bërë sa ajo, bukur. e disa gjëra të bukura bëri, bëri Shumë varse bukur. shumë bukura. Po. Edhe secili e kishte të personalizuar. Kishte nga një shall kështu. I qau, shumë kreative. Mu këto gjonat s'më rrinë as i çerek ore, bravo qoftë që i runë. Pse? Po. I hum në Edhe po i përshtypje. lëshonte ca fjalë, që nuk më pëlqyen fare. Okej. Edhe rrofshovis, edhe ca qëndrime, nejse unë kështu e ndjej. Ndoshta intuita ime, intuit, nejse intuita s'më ka gabuar ndonjëherë, po do i shoh. Me kalimin e kohës nuk pëlqeu. Mhm. Njëra as tjetra. Ndoshta qofsha unë gabim. Okej. Po të di. Ndaj doja të të pyesja si t'u duk ty. Se ndjeva që ti kishe më po. afrimitet me dy. Po. Dje ata hinë banë ingreso pum pum kështu. Jo, po dje po them ndarë kur erdhëm kishe një Jo, farë krejt qetësi, afrimiteti me krejt, dy, krejt, kështu që krejt qetësi, domethënë ishe shumë në flitë që krejt kollaj me ta. Jo, nga që erdhe the dhe natën te dhoma, prandaj po pyes. Nga që? Them po pyes, si t'u duk ty, Nuk gjëja. nga që the po nga që erdhe the dhe natën. Po ula zërin, o, shpirt. Një më që se kështu nuk bëhet, hajde ikum se... Jo, jo, rri këtu, rri këtu, nuk do Po, ikim. pra, E të po, flasim. unë doja të flisja me ty, unë doja të Pikërisht, flisja. pra hajde shkojmë aty se s'ni. Nga që erdhe e the dhe natën, e the kështu. Po pra te dhoma, dhe Po. doja të të pyesja, si t'u duk ty? Shumë mirë, Dhe më njëra të dhe dyja, tjetra. shumë mirë, kishim nevojë për dy elemente të tillë, se ishim ishim kishim ra pak si si energji kështu. Okej, Ishim ba pak boring. okej. Gjithmonë kur hin dikush i ri është fresh. Po. Mandej që ata hinë në atë mënyrë të palezetshme, sidomos njëna, po. Jo. Rregullat, rregullat janë këta. Mos e bën më atë gabim. Kush është jashtë, është jashtë. Këtu komenton ti për mbrëmë. Nej. I kjo është lojë me vonesë. Jo, më jo pyes, Këtu shpirt, mbrëmë. po të Po, pyes po, ty, po, them si pra, po jam të ndjen ti? përgjigj. Po. Nuk, nuk ka se me ardhë si në fillim, si ka kanë fillim. Jena këtu. Po! Po! Po, ta pi mirë. Ti shumë nate se nuk vin armen për cigare. Është thellë. Nuk vin armen për asnjë gjë. Oh, oh, oh. E bjelli. Po, shëron ajo, shumë sëmundje, edhe, edhe sëmundje lëkure. S'ka gjë. Edhe nuk mund të ketë, nuk mund të jetë si në fillim. A kupton? Po. Botë tjetër. Ka kalu, sa kanë kalu, 6 javë, sa, e...